Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kura e cila përmirson kujtesën për 80% edhe shkryu në ndyrnat, ja receta dhe përdorimi. Kur të merë një këtë përzirje, funksionet dhe trurit përmirësohen, duke përfshirë këtu edhe shikimin dhe dëgjimin. Po ju para qesim në këtë video një i shumë të fuqishëm në i cili jo vetëm që do të përmishtoj aftësin e kujtesës me 80%, por kraja saj do të shkry shtresën dhe amore me të cilin jeni duke luftuar për vitet të të tëra. Përbërsi kryesor është repa e bardhë e cila është e pasur me vitaminën C, kalium, vitaminën B1, B2 dhe B6, si dhe është e pasur me e kur, magnez dhe fosfor. Repa e bardhë përshpeton metabolizmin, eliminon lodhjen dhe nëzit edhe zhvjedhimi e bakterjeve të mira në stomakun të uaj. Pregatitja është e shpej dhe e thjeshtë, nërka që efektet të dukshme do të shikoni që pas ditve të para. Përbërstit që duen për këtë recit janë 125 gram repët të bardhë, 4 limon, 3 lukë me mjaltë, 2 lukë kanel plurë dhe një copë rrë 2 cm gjëngjefinë. Përgatit ja bëhet në këtë mënyrë, në një blender, grini repën dhe gjëngjafili, e kudoni lëngu në limonit, e shtoni në blender dhe i përzjeni dhe i sa du pashkohet. Pas ta shtoni kane dhe dhe mjaltin, të gjithë përzjerin e bëni mirë në mënyrë që ta më pas të ashtoni në njejë në qelqi. Pas i keni siguruar të gjithë përbërjen, filloni me procedurën e përdorimi. Dyrë në ditë, pini nga një lukë të plotë të përzjerjes para racionit, mirë po nëse ushtroheni, pirni para trajnimi. Praktikoni këtë për tre javë dhe nuk du të pendoheni kur të shikoni rezultatë vërtet të rëndësishme në përmirësimin e imunitetit dhe kujtetë së suaj. Por përveç kësaj, shëndetujnë mendor është të diqka për të cilin gjithë mund duhet të kujdesemi gjdo dit dhe qiklizmi mund të jeti vlefshëm edhe në këtë drejti. Ushtrimet aerobike duhet të përfëshin qiklizëm dhe kanë në të reguar se reduktojnë në stresin dhe depresionit ushtrimet përmjësojnë në disponimin sepse ka shumë efektet të rëndësishme në tru. Një studim të regojë se, 30% minuta mund të përmjësojnë edhe në raste aktivizoni edhe qiklizmin. Pjesëmarshtin në këtë studim shëruan edhe përmjësimin e kujtesës. Ata patën rezultatet më të larta në testet ku kërkonin kujtesë. Pra në vënd që të rrini në rritet sociale, bëni një gjiro me biciklet, ku shtërvitën një dhe rakjet e zemë në sritenë, Në shumë oksigen përmpojët në tru, i cilin dihmon edhe në menadgjimin e stresit, dhe mbi të gjitha jo vedëm kajqë, ajo është ideal edhe në menadgjimin e problemeve të ndryshme që mund të shkaktojnë si për përshumbullë edhe angëthi i shtuar. Qiklizmi për disa njërës mund tjetë pa që efektivë sa i lachet që përmirsojnë humorin, por pa efekta nësore. Kjo nuk është e vërtet vetëm për të gjitha ata që bëjmë përpjekja për të ushtruar, si me mjetë për të luftuar depresionin, pasi është hapi shumë i madhë i rëndësishëm për të gjitha ata persona që duan të kenë edhe një shëndet më të mirë. Përveç kësaj që klizmi që liron endofrin dhe neurotrasmetues i serotonina dhe dopamina, që bënd të ndihmohet edhe pozitivisht në qështjen tuaj. Përmjështimet mund të kenë efektet të qëndrueshme, Ushtrimi rregut në fakt mund të krijojë neurone të reja, sidomos në trurin tuaj. Kjo mund të çojë në përmirësimin e kujtesës, përmirësimin e humorit dhe funksionet njohëse, aftësinë të mësuarit dhe zgjidhjen më të mirë të problemeve. Kujtesa është aftësia e organizmit për të koduar dhe depozituar informacione në mënyrë që të riprodhohet duhet që ta përdorni atë herë pas here. Psikologët e zhvillimit dhe mjekët pohojnë që ka gjithmonë të truke dhe sekrete për të patur një kujtes më solid dhe afat gjatë. Në ju rekomandojmë në këtë video disa ushqime që ndimojnë në përmirësimin e kujtesës suaj. Në kryet e kësaj e liste qëndrojnë nërojnë boronicat. Boronicat përmbajnë ushqyës të njohur orë ndryshësi, si. PCO, të cilat mbrojnë të rurin nga toksinat medisore dhe ullin veprimin e radikaleve të lirat. Pëtsoja ka veprim anti dhe stimulon në kujtesën. Domate Ekstrakti domates likopen është dhjetër me i fuqishmë se vitamina E. Likopeni i funksionin cerebral, si dhe ndimon aftësit e memorjes afat gjatë. Spinaci Spinaci është shumë i pasur me vitamina dhe minerale. Konsumit i mbrën qelizat nervore nga efektet e mplakjes. Vitamina me fuqishme si pas ekspertëve që përmban spinaci është vitamina K. Kjo ndihmon në vendosjen e kulibrave të sistemit nervor qendror. Farat e kungullit. Në të vërtetë farat e kungullit konsiderohen si pjesë e parëndësishme e tij, por atë që nuk dimë është se farat e kungullit janë në shumë të pasur me vitaminën E, omega 3, omega 6 dhe zinc. Zinku ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin e kujtesës, gjithashtu edhe në të menduar. Veza Në vezë gjendet kolina, një përbërës shumë i rëndësishëm për shëndetin dhe që ndimon në zhvillimin e funksioneve kardiovaskulare dhe cerebrale. Kurkuma Shkencëtarët vazhdojnë të hapite nga e kurkumës për trurin tonë. Kurkuma ka veti anti që ndimojnë e kulibrin e sistemit nervor. Konsumis a ndimon në parandalimin alzajmerit. Brokoli Brokoli ka shumë antioksidues të rëndësishëm që përmirësojnë elasticitetin e memorjes. A i përmanë gjithashtu acid folik dhe ullë nivelin e, një substance që qone dhe në shfaqen e haresës. Pas i ta digjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like, dhe ta shpëndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që dhe informohen dhe miqë të tu. Truri është një makineri e fuqishme, a i kontrolon shdo lovizje, mendim, madje dhe reagime të shpejta të maramundjes. Truri është në gjendje që të punoj gjatë gjithë kohës dhe është në gjendje pune, edhe kur ne jemi në gjumë, ke bën trurin organin me energji dashës në të gjithë organizmi. Truri zë 2% të peshës e trupit, por ama konsiderohet më shumë duke përfqirë këtu edhe konsumimin më të madhë të kalorive rrëth 20% që marim gjatë gjithë ditës. Thë në shkurt, truri ka nevoj për ushqime, por ushqime duhet jetë cilësor dhe i denjë për të. Prandaj ekspertët ka në bërë listën e disa ushqimeve që plocojnë në trurin dhe funksionet e ti. Një për tjurë është avokado. Avokado është tonë qarkullimin e gjaku në tru, ullë kolesterolin dhe përmirëson përthithje në antioksiduesve. Avokado të përmbajnë antioksidues me vitamina E, e cila më trurin nga dëmet e shkaktuara pre radikaleve të lira. Avokado është një burim i mirë i kaliumit dhe vitamina K të dyja janë thelbësore kundër goditjeve në tru. Boronica Boronica është e plot fuqishme me falanti oksiduesve që ajo përmbar. Kto substanca e mbrojnë trurin nga dëmet oksiduese dhe stresi që shkaktoj në plakin e parakoshme, së mundi alzajmerit dhe skleroza. Flavonoide që gjendën të boronicat përmirsojnë edhe komunikimin mes nervave, përmirësojnë kujtesën, aftërsinë të mësuarit, të kuptuarit, arsyetim, vendimmarrje, shprehje dhe aftësinë numerike. Frutat të tjera të pyllit me ngjyrë të errët janë të mira për trurin, ndërto mund të veçojmë me marra mendjen dhe gjithashtu edhe kokrat goxhi. Brokoli është një ushqim i jashtëzakonshëm për të gjithë trupin. Ai është i pasur me kalcium, vitaminën C dhe B, beta-karoten, hekur, fibër dhe vitaminën K. Këto është qyves e mbrojnë në trurin edhe nga radikalet e lira. Ato përmjërësën qërkullimin e gjakut dhe largojnë në metalet të rënda që dëmtojnë në trurin. Qokolata e zez Flavonolët që gjendë të qokolata e zez përmjërësën në funksionin e enve të gjakut, dhe cilët janë thelbësore për funksionin e trurit dhe kujtesën në përgjithsi. Për mëte për qokolata përmjërësën humorin, u lëdhimbjet dhe përmbanë shumë antioksidues. Arat. Arorët, veçanërisht bajamë dhe arat, janë teje të mira për trurin dhe sistemi nervor. Ato janë i burimisht këllqyria që i dhevejnë dyrore omega 3 dhe omega 6, vitaminën B6 dhe vitaminën E. Kjo e fundit parandalon disa lojet të sëmundjeve se skleroza, duke mbajtur trurin të mbrojtur nga radikale të lira dhe përmjërsuar aftasit e ti. Rozmarina. Rozmarina përmjërsuar kujtesën dhe aftasit në trurit, vetëm aromën e saj. Ajo përmjeshton qarkullimin e gjaku në trup, umorin dhe shërben si një antioksidues. Rozmarina është fantastike në detoksifikimin e trupit, je për energji dhe lufton shenjat e moshës, duke përdorur atë do të përmjeshtoni kujtesën. Pas i ta dëgjonit këtë video, dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tukë.